Reshjet e breshurit të rëna pas ditën e sejndës kanë shkatruar tërësisht mbjellat e fermerve në fshatrat Orman, Rëmbece apo janë të bashkisë së Maliqit. Dëmet janë të pallogaritshme pasi qindra hektar tokë e mbjell me grur, është dëmtuar tërësisht nga breshuri. Dy orë që kanë breshë dhe akoma nuk u ka shkri. Fermerët tregojnë se prodhimi këtij viti mund cilësohet i dështuar për shkak se të mbjellat nuk mund të rikuperohen. Ose më sakt, gruri është në pjekjen e plot. Do çështje 7 ditësh, domethënë duhet fillon të ekorja. Dhe në këtë periudhë, gjysmore breshur që rasot, pa pushim dhe i furishëm, ai shkatrovi totalisht 95% të prodhimit. Është në tokë. Sa pas me i kutruri se 95%, po thuaj sa 100% do duket më vonë, gjithë prodhimi është edhur poshtë për tokë. Unë kam rreth 372 lëm grur, kryesisht grur, kam me kultura të tjera, por nejse, edhe tër prodhimi ne na shkoi kot. Për kryetarin e bashkisë Maliq Gazim Topçiu, situata është mjaft e vështirë dhe dëmet janë të shumta. Është një situatë e vështirë në Rëmbecën, në Pëndavinjë, në Orman, të paktën këtë situatë kemi deri në këtë moment. Gjithë situata do të shikohet nga ana jonë me grupet e punës, do bëhet prezent pranë instancave përkatëse, pranë Ministrisë Bujqësisë, pranë drejtorisë emergjencave civile për të parë çfarë situatë hyn, a kemi mundësi që të kompensohet çfarë parashikon ligji në këto raste. Breshëri ka shkaktuar dëme të mëdha edhe në njësinë administrative Progur, kryesisht në frutikulturë, por fermerët i kanë humbur shpresat se do të dëm shpërblehen pasi edhe 5 vite më parë kur u dëmtuan nuk morën asnjë ndihmë nga shteti.